Seti i VGR-s, 0 imët me lef, të dyja me ekran digital dhe me material çelik. Le të hedhim i sy. Shumë fantastik, është shumë i përdorur nga berberat. Dizajni është fantastik. Tërë makina bat shtypur 3 sekonda nga kyçi dhe ndizet vetë. Kemi butonin e ngritjes së shpejtësisë dhe uljes. Edhe një sy dhe 0 sinjut. Për njëta gjë, mbahet del kyçi, mbahet 3 sekonda shtypur dhe ndizet automatikisht. Dhëmëzat i ka fantastike. Këto janë seti i VGR-s. Material çeliku me ekran digital dhe kushtojnë 60.000 lekë të vjetra set. Ja sugjeroj të gjithve, na shkoni për porosi ose na vizitoni në dyqanin ton, rruga Valxhezela mbrapa qendrës Glog.